Bërë të shumë për ata që thonë mos bëhet aeroporti. Aeroportit bëhet e du ishe bërë më për para. Po. Jënë bajtur disa reagime, mini protesta po, nga ambientalistë po, që thonë se aeroporti dëmton. Aeroporti këtu ka, aeroporti këtu ka qënë. Nuk është puna se bëjë bëjë sot. Po. Këtu ka, ka qënë edhe këtu është bërë. Ju jeni banori zonë. Po. Do me thënë, në logarin që ju bëni, ndërtimi aeroportit, sjell përfitim. Nuk i prish shumë përfitime zonës edhe, edhe për neve që vim na jashtë, ose gjithë ata që vinë. Mile është miratuar. Edhe këtu, unë si person, këtu kam bërë ushtrin aviacion. Në 80-ën, në 77-80-ën, këtu ka qenë aviacioni më përpara, po këtu... Sa zhvillimi i sjell zonës? E? Sa zhvillimi? Po je për zhvillim, se të gjitha gjërat. Edhe turizmi dhe të gjitha. Flasim për profesionin që keni pasur. Ju, ju jeni banori kësaj zone. Po. Qëllimi mbledhjes tuaj sot këtu cili është? Qëllimi ton sot është sepse sot duhet të vinin një grup i shoqatës ambientaliste. Ne po i presim këtu faktikisht për të ballafaquar, për të dhënë atyre të dhëna tona, çfarë kemi ne për kushtet e fluturimit dhe për të kundërshtuar mendimin e tyre. Cili është mendimi i tyre? Se do të them për të përcaktuar. Ne mendojmë se mendimi i tyre thon tu është zonë e mbrojtur. Po. Mendohet për shpendët janë në lagunën e Nartës. Po. Mirë, po neve ky aerodrom ka funksionuar nga viti 1962 deri në vitin 2006, është fluturuar me aviona reaktiv. Ata nuk e pranojnë këtë që është fluturuar me aviona reaktiv, po thonë, janë ulur ata aviona të ndysh që bënë spërkatje, thonë. Nuk e në shumë pilot? Po, unë kam qënë dhe kam dhënë dhe mësim në shkollë në aviacionit meteorologi. Kam përgatitur dhe pilotët e rinjë të shkollës aviacionit, deri sa unë vëllë shkollë aviacionit. Sa i dëmshëm mund tjetë aeroporti për le themi natyrën, shpendët, gjallësat që gjenden këtu? Si ne mendojmë sepse gjatë gjithë kohës ne nuk mbajmë mend që në turbinat e avionave tanë të ketë mbetur në një shpendë. Ne nuk kemi pas asnjë problem, asnjë lloj defekti, kemi fluturuar me të gjitha kushtet meteorologjike dhe nuk kemi pas asnjë problem nga pretendimet që nxjerr shoqata ambientalistëve. Tash unë mendoj që ata duhet bisedojnë, duhet të ulen, të marrin dhe specialistë tjerë, se ne kemi pas dhe drejtues, e komandant të tërë. Aeroporti ka filluar. Po. Puna gati ndoshta në mes të jo, por është bërë, është shtruar gati pista. Çfarë mendoni se do arrin kjo shoqata ambientaliste? Tash ata bëjnë detyrën e tyre. Po unë mendoj që ata për mendimin. Çfarë trembeni ju? Çfarë kërkoni që të parandalon? Po unë tash të parandalohet, ne duam të vazhdoj puna. Duam që të përfundoj aeroporti në kohë rekord, flitet për vitin 2024 duhet të ngrihet avioni parë nga aerodromi Akërnis, Vlorës. Dhe mendoj që kjo do të jetë një zhvillim shumë i madh për rajonin dhe për Vlorën. Sa i rëndësishëm është ky aeroport për ju? Sa i rëndësishëm është ky aeroport? Shumë i rëndësishëm, jo vetëm për qytetin e Vlorës, por për gjithë jugun e Shqipërisë. Ne duke e njohur mirë profesionin, duke njohur sepse edhe në përmjet fluturime që kemi bërë, se ne bëjmë dhe fluturime se kemi, jam dhe qytetar i një shteti tjetër, larkë që këte që dojnë 24 orë dhe një fluturimi dhe interesi im si qytetar është që nga Vlorat fluturojnë aviona international dhe pse dhe në Amerikë. Komunitetit është një budallëk i madh kjo që kërkon Sazani se na trëmen arabelat. Kjo, ky aerodrom nuk ndërtohet sot. Ky është ndërtuar që në 63-in dhe si vjet ka 62-orin e ndërtimit dhe këtë zhvillim që jep ky aerodrom për gjithë jugun e Shqipërisë, po sidomos për Myzeqen e Vlorës dhe kjo që kërkon Sazani nuk e di është një çmenduri. Janë në shoqata ambientaliste, se ju i referoni një emër, po nuk ka lidhje një emër. Janë shoqata ambientaliste. Jo, shoqata ambientaliste, por Sazani është përfaqësuesi i tyre. Dhe ne Sazani njojmë, nuk i njojmë personat e tjerë, për shkak të kryetari i fshatit. Kryetari i fshatit më folit. Më fal. Okej. Çfarë do sjell kjo ky aeroport? Ky sjell zhvillimin të gjithë zonës, se kjo zona jonë është zonë industriale dhe e dyta
do vemi 3 orë në rinas për të pritur një fëmijë nga jashtetit. Në një kohë që këtu ka një zhvillim të papar dhe e kemi në zonë. Që nga Kërnia, faleminderit juve. Aspirator për aeroport. Qërë ishë kërëministë e Zotis Ali Berisha? Ja të e kemi. Studimin e zonës. Ju jeni pro apo kundra ndërtimit? Ne jemi pro. Pro të bëhet aeroporti, sepse shqyqy që në herë kjo dit dhe shqyqy që fitoje Tirana dhe mandatin e katre ka fituar. Apo jo? U kam dalë për të mbështetur që të bëhet aeroporti. Aeroporti po punon? Po punon, ka dalë para njave, jam bledhur këta të zotit ambientalistët edhe janë kundra aeroportit. Ky aeroport është miratuar që me studimi ishë zotit kryeministit Sali Berisha, që 2009, shikoni, hape qik, ben qik, hape qik. Merë dhe këtu që është aeroport që, me studimi, ja, shikoni, aeroport. Zoti Sali Berisha, Gjens Pova dhe Agron Sharaj. Sirve doktorit. Dakor? Kjo është i miratua me studimin që ka për që 2009. Mere këta. Po. Po, është e kuptojnë. Ne mi pro, ne si komiteti mi pro të bëhet aeroporti. Sepse, me ardhën aeroportit, ngrihet turizmi, zhvillohet zona jonë, çdo gjë. Çfarë po kundështoni sot? Për çfarë jeni bëdur? Ne kundështojmë që ne nuk kundështojmë, ne kundështojmë të bëhet aeroporti. Kundështojmë Sazanin se vinë me disa... Kundështojmë Sazanin se vinë me disa njerëz të paguar, vinë hanë dreka darka, thonë, ajtë kalohme dhe në një aeroporti. Po gjithë zona, unë jam i pjestari kësaj zonës. Ata nuk mendojnë që gjithë këto zona këte janë papunë. Jo që këtu pulsojnë shumë në qatarë tanë, po aman vinë gjithë fëmi tanë. Gjusë ma e Shqipërisë do të brezë tupëse dhe të brezë në Tirana për në Kosovë. Këshu që ne e këkoj me ngullëm dhe unë do jemi pari që do dala jo këtu, po do vedhe në Vosenë të blokoj të mozri asim makinat të Sazanit. Se në gjdo vënd Sazanit, qëfarë Sazanit, ne jetojmë këtu. E di Sazanit që jemi pa bukë, pa ujë, pa gjitha, ne kërkojmë që këtu të pulsojmë i gjithë. Këtë kemi ne. Nuk është se ne po e mbrojmë këtë. Po aqë më mirë që këtu në këtë raport, sot për sot janë pulsuar disa shqatarët tanë. Më tej do pulsojnë më shumë. Ja këtë kërkojmë ne. Nuk kërkojmë që Sazanit vetë bërë plash dhe dhërmi, vetë hatë dreka me ata që i bje me makina, e vina ku në shtonë neve këtu. Ja këtë kërkojmë ne. Ose bjeri i Sazanit, bëlla faqohet me neve. Këtë kisha unë.